Mirëmëngjes. Jemi përsëri së bashku për të ndarë informacionet e këtij mëngjesi. Fillimisht nëpërmjet titujve në faqet e para të gazetave që kanë mbritur në studion ton dhe më pas nëpërmjet telefonit ton të përbashkët, kemi mundësinë të sjellim këtu informacionet më të freskëta dhe më të rëndësishme nga jeta jonë e përditshme. Gazeta Panorama sjell titujt Abuzimi me fondet në krye të skemës. Arrestohet ish-ministri i shëndetësisë Beqaj. Akuzat. Ish-ministri i shëndetësisë dhe ish-drejtori i Agjencisë Shtetërore të Programimit Strategjik dhe Koordinimit të Ndihmës, Ilir Beqaj, u arrestua dje pasi akuzohet për abuzim me fonde të Bashkimit Evropian. Në njoftimin zyrtar të strukturës posaçme antikorrupsion për arrestimin e Beqajt, thuhet se në cilësinë e drejtorit të përgjithshëm të agjencisë, për gjatë viteve 2022-2023, dyshohet se ka kryer procedura prokurimi fiktive në bashkëpunim me Ermal Kurtullajin, i cili u arrestua bashkë me Alfred Nikollajin. Ndërkohë, dy po hetohen në mas arrest shtëpie dhe dy detyrim me paraqitje. Përgjimet, si i përvetsoi Ilir Beqaj fondet e Bashkimit Evropian, kur ishte drejtor i Agjencisë Shtetërore të Programimit Strategjik dhe Koordinimit të Ndihmës. Struktura e posaçme antikorrupsion zbardh skemën e abuzimit. Lidhjet e Beqajt me Kurtullajin. Nga projekti me fondet e Bashkimit Evropian të fatura fiktive drejt bizneseve. Ku shkonin parat? Përgjimet që fundosën ish-ministrin. Ngjarja tek onkologjiku. Debate të forta në kuvend mes Partisë Socialiste dhe Opozitës. Akuzat e Partisë Demokratike për ministren. A keni shpirt që bëni politikë me situatën? Tabaku, Koçiut, ke përgjegjësi. Pensionet, kushtet për të fituar vitet e punës që nuk figurojnë në regjistra. Elbasani, lista, 524 infermierët në listë pritjeje për punë. Shkrimtarët, si u zbuluan njerëzit e mëdhenjë, nga sot edhe Kadare, shkruan Duhet Dedej në faqet e gazetës Panorama. Nga Roberta Liaj, bëtohet reagimi i parë i Kadares nga Tufina. Një shkrim, në këtë shkrim, ndër të tjera nënvizohet. Një përmbytje shpirtërore, hezitimi dhe mendimallësie shtrije atje në ajër, duke rrokur ndërgjegjen kolektive të një kombi që vërtitet në boshtin e arsyes dhe të mos arsyes. Ndoshta në këtë ironi të fundit që ndron testamenti i vërtetit trashëgimisime, një prallë e pashkruar, por e lexuar botërisht, e përshpëritur në për korridoret e kohës, sfiduese edhe për te i varit, shkruan Roberta Liej në faqet e gazetës Panorama. Nga Genta Sula vjen shkrimi Heronjë të pafat që sfiduan brutalitetin e sistemit. Nderojmë sot kujtimin atyre inxhinierëve dhe teknikëve të naftës, të cilët dhuruan jetën e tyre në shërbim të vendit, por u bën viktima të një regjimi totalitar dhe mizor. Në histori ata do të hynë si njerëzit e progresit, dhe guximi i tyre për të sfiduar mekanizmin brutal të sigurimit të shtetit edhe në sallën e gjyqit, edhe para vdekjes, do të shërbejë gjeneratave para së gjithësh në sferën morale dhe në konsolidimin e lirisë së mendimit të çliruar nga frika. Le të marrim mësime nga kjo histori dhe të angazhohemi që të mos përsëritet një tragjedi e tillë kur më, shkruan Genta Sula në faqet e gazetës Panorama. Në faqen e parë të kësaj gazete vjen një dosje dënimi gjeologëve të naftës, plumbat që vran Milton Gjikopullin, Fleti Biri, 34 vite në kërkim të eshtrave të inxhinierit. Një opinion nga profesori asociuar dr. Admir Belista, me titullin Luarasi, inkubatori i suksesit për liderët e ardhshëm në Shqipëri. Këto janë të gjithë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta Telegraf, arestohet nga struktura e posaçme antikorrupsion, në hajduti i Agjencisë Shtetërore të Programimit Strategjik dhe Koordinimit të Ndihmës. Zbardhet dosja që çoi në pranë nga hajdutin me çizme Ilir Beqaj. Zëri i Amerikës, Beqaj i përfshirë në skemën korruptive për përfitime nga ndihma e huaj dhe programet e Bashkimit Evropian. Ai u emërua në krye të agjencisë në vitin 2021. Pavarësisht dyshimeve që ishin ngritur ndaj tij nga ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për proceset e partneriteteve publike private në shëndetësi. Burgosja e Beqajt paralajmëron arrestime të zyrtarëve të tjerë dhe nga ana tjetër po tentohet mbyllje e babëzisë me partneritetet publike private në shëndetësi. Raportimi i Fondit Shëndetësor zbulon krimet njerëzore me ilaçet.
me urdhër të Ministrisë së Shëndetësisë, për çdo 1000 pacient me sëmundje të rënda, ilaçet sigurohen vetëm për 100 pacient, ndërsa në çdo 1000 pacient me sëmundje kronike rimbursohen vetëm 300 të sëmurë. Me këtë mashtrim, check-up ka përfituar nga 4 deri 6 milion euro në vit, ose afro 55 milion euro nga 2015 në 2023-in. Fondi i kujdesit shëndetësor, edhe pse e ka ditur që 40% e analizave nuk kanë kryer, ka paguar parat, madje i ka dhënë 1-2 milion euro të vëshë çdo vit, kur ky partneritet publik-privat nuk duhet të marrë rimbursim. Drejtësi politike, kundërshtohet lista e Nikollës për këshillin e lartë gjyqësor dhe këshillin e lartë të prokurorisë. 6 antarët të rinë në detyrë me mandatet të skaduara që në dhjetor 2023. Një analizë nga Niko Gjoni me titullin Partit në fushatë, të rasin luftë kundër korrupsionit, nepotizmit, por i harojnë kur vinë në pushtet dhe bëhen palë. Projekti luksos i Sazanit, Ivanka Trump, vajza ish presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, konfirmon detaje. Nata 1.400 dollar për dhomë dhe vila 50.000 dollar. Përplasjet për kodin zgjedhor, seansa plenare mes diskutimeve Parti Socialiste, Parti Demokratike, Parti e Lirisë. Damian Gjiknuri, gati projekt ligji për ndryshimet në kodin zgjedhor dhe votën e diasporës. Bylyk Bashi, duan të mbajnë peng opozitën për mes zgjedhjeve me formulat të korruptuara. Vasili, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, celul patronazhimi për vjedhjen e zgjedhjeve. Nga kujtim Boriqi, vjen shkrimi matura e vitit 1974 e shkollës Skënderbej. Nga Blerta Zilja, produktet shqiptare dhe babëzia në Vlorë. Histori dhe sport, rëfimi inxhinier Selman Pajo, si prodhoheshi në vitet 90 rreth 60.000 buk për 24 orë në fabrikën e miellit Tirana. Profesor Bernard Zotaj, revolucioni qershori të 1924-s dhe Rizat Serova. Andrea Marko, eliminimi nga europiani i pritshëm, Silvino dështoi. Mjeku në familje, myku në lëkurë, shkaktarës, simptoma, trajtimi dhe çfarë duhet keni kujdes nga plazhi dhe pishinat. Nëntë mënyra si të mbani nën kontrol hipertensionin gjatë verës. Në brëndësi të gazetës Telegraf së të suplementi pena shqiptare. Në faqin e partë të kësaj gazete, vin autorët dhe titujt e krimeve të tyre. Nga Gjevajri Spaju bëtojt fjala. Ka Fatos Kongoli, kthimi në ferin tim. Nga Zia Qela, Kadareja dhe byroja politike në egzil. Ndue Dedej, Kadare, çmimi i veprës dhe për çmimi biografik. Arsinoj Zengo, dua të kem ty sërish. Shefik Arifi, vetëm me ty. Izet Sheo, më pëlqen dashuria. Mimoza Çobo, përjetësisht dashuruar me rrezet e tua. Alisa Mene, e ulur në stolin e mendimeve. Qerqis Miftari, cikël poezie për sytë. Bajame Hoxha Qeliku, si zjarri që rritet. Mimoza Osmani, ndonë se nuk jam bërë poete. Spase Tanasi, rëkezat e kaltërta të detit. Sami Miloshi, një tuf lullesh pas 20 vjetësh. Eva Gjoni, si ndihem. Luzime Malej, iki dashur, Agim Jasej, u zgjua djalli, u gradua avdalli. Janë titit që vinë në faqen e partë të gazetës Telegraf. Gazeta Fjala, abuzimi me fondet e bashkimit evropian. Arestohet ish-ministri Ilir Beqa. Ish-ministri shëndetësis Ilir Beqa është arestuar me ngjesin e sejntës. Strukturët e përsashme antikorupcion ka ngritur akuzën e shpërdorimit të detyrës dhe korupcion me fondet e donatorve. Dyshohet se Beqa ka abuzuar me fondet e bashkimit evropian gjatë kohës që drejton të agjensin shtetërore të programimit strategjik dhe koordinimit të ndimës. Bashkë me të procedohen penalisht edhe 6 bashkëpunëtorë të tjerë, skema që kishin ngritur dhe provat e siguruara nga strukturat e posaçme antikorrupsion. Kodi elektoral shtyhet afati për reformën zgjedhore. Partia Socialiste fajson Partinë Demokratike. Fundi i korrikut është afati tjetër për të përmbyllur reformën zgjedhore për të shkuar në zgjedhjet parlamentare me një kod elektoral të ri. Pavarësisht se mbeten 3 javë kohë, sërish palët janë largë një dakordësie të mundshme. Editoriali shkruar nga Leonard Veizi mbi titullin Mbreti vdiq, o burra ti zëm vendin. Në këtë shkrim, ndër të tjera, thuhet: Mbreti vdiq, o burra ti zëm vendin.
Kadare nuk shkroi për pasardhsin, ai vetëm ta kishte përcaktuar kush ishte numri 2 pas tij, për një regjent të përkohshëm ndoshta, por nuk e lançoi. Shkrimtarët që vinin dorën në zemër para arkëmortit të tij, më shumë se sa me vaj për vdekjen e mbretit, kanë qenë të ngazëlluar sepse kanë menduar me shpejtësi atë që prej vitesh tjerë në heshtje. I duhet zënë vendi, tani është rradha ime, jam i gatshëm të shpallem mbreti i ri. Mbreti vdiq, jetë gjatë mbretit, shkruan Leonard Vejzi në faqet e gazetës Fjala. Nga Mimoza Sadiku vjen shkrimi Kush është fajtor për ngecjen në dialogun Kosovë-Serbi. Nga Julia Gage dhe Thomas Piketty, e majta e fortë e Francës është demonizuar, por agenda e saj është realiste, jo radikale. Në brendësitë gazetës Fjalës sot është suplementi Trend, katër ligjet e tërheqjes në marrëdhënie. Përse është e rëndësishme të udhëtoni, janë titujt e faqes së parë të gazetës Fjala. Gazeta Dita, pse u arrestua Ilir Beqa? Detajet dhe analiza. Ish-ministri i Shëndetësisë vihet në pranga me urdhër të strukturës posaçme antikorrupsion krahas disa bashkëpunëtorëve. Pasi një hetim zbuloi procedura prokurimit të pavërteta me fondet e Bashkimit Evropian, ku përfitimi Beqaj besohet se kalonte përmes restorantit të klasit të lartë Gjozona. Prokuroria thot se Beqaj do duhet të përgjigjet para prokurorëve edhe për deklarim të rrem të pasurisë, pasi dyshon se ai është pronar de facto i restorantit në fjalë. Çfarë tregoi arrestimi Ilir Beqajt? Botohen komente në rubrikën Opinion. Analiza e shifrave. Censi 2023. Si e ka prekur emigrimi masiv gjeneratën e re të shqiptarëve? Të dhënat e censit 2023 të krahasuara me të dhënat e lindshmërisë në Shqipëri tregojnë se emigrimi po gryen një pjesë domethënëse të rinjve të pak të vendit, por dhe të vetë fëmijëve, të cilët duket se janë larguar në emigrim bashkë me prindrit. Pas performancës së Biden në debat, bota duhet të përgatitet për Donald Trump. Debati i parë dhe ndoshta i vetmi midis presidentëve të 45 dhe 46 të Shteteve të Bashkuara ishte një fitore e qartë për Trump. Dobësitë fizike dhe mendore të Biden ranë në sy shumë më tepër se gënjeshtrat e Trump. Ceremoni në Pogradec, përkujtohet 80 vjetori krijimit të brigadës 15 sulmuese. Brigada e 15-i dha lirinë Pogradecit, Elbasanit, si dhe ndihmoi çlirimin e kryeqytetit. Nga Shaban Murati, botohet shkrimi Gjeniu dhe Njeriu tek Ismail Kadare. Në këtë shkrim, ndër të tjera thuhet, është shkrimtari vetëm shqiptar që jetoi me letërsi në periudhën e re demokratike, ku hyri Shqipëria pas rënjes së komunizmit, megjithse deshën të ajoshi me poste presidenciale dhe shtetërore. Arrivistët letrarë tentuan të arrinin famën letrare në përmjet famës së re politike. Regjimi demokratik përdori testërën e tyre letrare për qëllimet e veta dhe si shpërblim të shërbimeve politike u dha ofiqe, vila, palate, toka, licenca, kompani e të tjera. Në faqen e parë të gazetës së Dita vijojnë titujt e tjerë, ndihma ekonomike, rreth 1000 familje do dalin nga skema. Rubrika e shëndetit, a në shkakton gjendje shoku uji i ftohtë? Duke skanuar barkodin në faqen e parë të gazetës Dita, mund të lexoni rrëfimi i pazakont, agjentja pena e artë dhe roli Ramiz Alis në arratisjen e Kadares, janë tituj në faqen e parë të gazetës Dita. Gazeta Sot, Sali Berisha i lidhur me mafjen slave dhe me nipin e njeriu të besuar të Miloševićit. Partia Socialiste denoncon aferat e ish kryeministrit me personazhin kryesor të akuzuar nga britanikët dhe i bën thirrje strukturës posaçme antikorrupsion ta hetoj për 21 janarin dhe Gërdecin. Pas arrestimit të Beqajt, Ilir Meta drejt prangave. Ish presidenti nis sulmet ndaj strukturës posaçme antikorrupsion dhe me në mbrojtje ish ministrin. Endri Shabani paralajmëron fund politik të hidhur për Sali Berishën, Ilir Metën dhe Edi Ramën. Jap se kryeministri ja dha vulën e Partisë Demokratike nën gratës dhe receta që rrëzon socialistët nga pushteti. Struktura e posaçme antikorrupsion kopsit dosjen për abuzime me fondet e Agjencisë Shtetërore të Programimit Strategjik dhe Koordinimit të Ndihmës. Arrestohet Ilir Beqa,
si i përdorte miqt për pastrimin e parave. Byroja kombëtare e hetimeve i përgjoi bisedat. Zbardhet skema e mashtrimit me faturat fiktive. Jashtë Burg rrezikon ish ministri. Hetimet e aferave të pronave në ushtri drejt fundit. Ja dokumenti që fundos Belinda Ballukun. Si u dha oligarkëve në mënyrë të paligjshme bazën e Sarandës që ka sekuestruar drejtësia. Brizita e Gjikondi zbardh prapa skenat e fundit. Ilir Meta dhe Sali Berisha të korruptuar që duhet japin llogari para drejtësisë. Ja si struktura e përsashme antikorupcion është vënë në lëvizje për të hetuar zyrtar të lartë të Partisë Socialiste. Arestimi Ilir Beqaj dhe lidhjet e kryeministrit me ish spionin rumun ndezin debatet në kuvend. Opozita shkakton kaos në seancë dhe sulmon qeverinë. Majoranca hedh poshtë akuzat. Bashkimi Evropian ultimatum drejtësisë shqiptare për të vënë para drejtësisë abuzuesit e fondeve i pard. Frida Krivca, ish ministrja e rrezikuar. Nga Bujar Leskaj, botohet shkrimi, dështon misioni i komisionerit për të drejtën e informimit, zero transparens për qytetarët për vitin 2023. Në të shkrim, trajtohen, kufizimet të rënda në aksesin për informacion, tallja me instrumentin e indeksit të transparensës proaktive, marifeti me trajtimin e një numri të madh ankesash si kthim përgjigje, vijon mosveprimi, lidhur me përgjegjësi dhe sankcionet në institucioneve publike që lejuan rrjedhjen e të dhënave sensitive të qytetarve në dhjetor 2021. Nga Jovan Bizhyti, bëto e shkrimi pse nuk shihen sinjalet e televizioneve tona në bregdetin e Himarës. Të shohësh gjithë ditën stacionet greke, muzikë greke, plazhet greke, deri dhe të gjëmoj veshi gjithë ditën gjua greke, sigurisht që me gjithë se je në Shqipëri, ndihesh si grek. Gjua greke ka hyrë në çdo familje shqiptare të asaj zone, pa qenë nevoja të jesh minoritar, shkruan Jovan Bizhyti në artikullin pse nuk shihen sinjalet e televizioneve tona në bregdetin e Himarës. Nga Tomor Shasho, bëtoj shkrimi, ku jeni o zotrinj deputet? O zotrinj deputet, nuk u paguajnë për të parë ditën e enjtë në sallën e kuvendit, ku vetëm shani, shpifni, kërcënoni, paruajtur pikën e njerëzillikut, duke imituar gjelat e fushës se ata të detit zihen shumë rrallë dhe kur i nxisin që të zihen. Pse të mos themi, jo, nuk u takon ai vend. Nga Jak Simoni, bëtoj shkrimi stetoskopi i mjekut apo çekiçi i gjyqtarit. Shpresojmë të ketë ardhur koha e pagimit të borxheve. Pikrisht me këtë tokë fjalësh për konfuzionin drejtësinë filozofët e lasht grek. Nga Ylli Meçe, një minutë e një minutë, po vidh një orë me radhë. Çudi e madhe me ju gazetarët që thoni se vjedhi me sy hapur. Interviste supozuare ku surmadhit me një nga tre alketat, shkruan Ylli Meçe në faqet e gazetës sot. Nga Gjon Neçaj, bëtoj shkrimi skema e pensioneve, qeveria dhe banka botërore. Jetesa sa vjen dhe bëhet më e shtrenjtë. Çmimet dhe inflacioni rriten, ndërsa vlera e lekut ulet. Dhe ndër grupet shoqërore që e vuajnë më së shumti këtë gjë, janë persona që do dalin në pension, të cilët vit pas viti janë më të varfër. Problemet e papunësisë, të informalitetit dhe veçanërisht emigracionit në mosh pune kanë ulur ndjeshëm përqindjen e popullsisë kontribuese në 15 vitet e fundit, duke krijuar shqetësim të madh social për të ardhmen. Nga Kastriot Kotoni, bëto shkrimi shkronja të gurzeza, ik. Në faqen e partë të kësaj gazete, vinde tituj të rubrikës Rajon dhe Bot. Krisen mardhënjët Rusi-Serbi. Putin nuk pranon as të flasë në telefon me Vučićin. Mediat e Beogradit zjerin zbuluar presidentin Serb. Ja tradhtia që zëmëroj Moskën. Kaos dhe panik në partin demokratike. Joe Biden ka afat deri të hënën. Agentët 007 plasin bombën. Data e të rejqës të ti nga politika është caktuar. Ja pse pritën surpriza. Fundi një epoke 14 vjeçare, britanikët vulosin fatin e vendit. Sondazhet zgjerin laboristët favorit në zgjedhjet e parakoshme. Ja kush është Keir Starmer që mund të zërë vendin e Rishi Sunak. Rusia dhe Kina po kërkojnë të hedhin themelet për një rend të ri global. Një fuqi e madhe bërthamore është rrethuar krah tyre. Ja çfarë është SCO, forumi që po zhvendoset në portat e Evropës, janë titujt e faqes së parë të gazetës Sot. Gazeta Shqiptare, arestohet Ilir Beqaj, struktura e posaçme antikorupcion, mori fondet
e Bashkimit Evropian pa restorantin e vetë. Prokuroria, procedurat tenderimi të pavërteta me financimin e Evropian. Agjencia Shtetërore e Programimit Strategjik dhe Koordinimit të Ndihmës pagoi te një kompani tregtare 125.000 euro, ndërsa Ministria pagoi 38.5 milion lek për të njëjtin aktivitet. Në pranga edhe Ermal Kurtulaj dhe Alfred Nikoli. Falsifikonin fatura për dieta. Pezullohen 17 policë të atashuar tek Frontex. Efektivët kontrollonin kufirin. Dosja në gjyq, shpërdorimi detyrës dhe korrupsion pasiv i funksionarëve publik. Prokuroria e përgjithshme nis verifikimet për kryebashkiakun e Malësisë së Madhe. Partia Demokratike, Tonin Marinaj, ish drejtues i një organizate kriminale. Seansa plenare, përplasja në kuvend, Bardhi, jeni mafje, Nikola, mafje jeni ju. Nga Andi Bejtja, bëtoj shkrimi koncert në vitin 2024. Në të shkrim, ndër të tjera, thuhet. E pash dhe ripash fjalimin e Ramës në ditën e fundit në këtë botë. As që fjalë për veprën e Ismail Kadares, për jetën, shumë pak fjali për familjen dhe dhimjen e saj, si shëndodhë rëndom në këto raste. Por, krye këput, polemik me fevziu në shdo propozues në rjetët sociale për vendin ku do e varosin. Për më tepër, gjatë gjithë ceremonisë që Rama tha se e kishte kuruar vetë me detaje, nuk foli asnjë familjar, asnjë shkrimtar, asnjë nga miqtë e tij të ngushtë të vërtet në vite, asnjë zyrtar nga Kosova, të cilin Kadare ka përfaqësuar po ajsa dhe Shqipërinë. Fare e pazakont, jo njerëzore, as pak protokollare, veç nëse kjo ka qenë dëshirë e familjes që të flisë vetëm Rama, mund të gjejë justifikim, shkruan Andi Bejtja në faqet e gazetës shqiptare. Nga Artur Zhej bëtoj shkrimi, pse e mirë kuptoj Helena Kadaren që e largoj turmën e hiqave. E mirë kuptoj thelsisht Helena Kadaren që largoj turmën e hiqave të shumë në qastet e shkurtra të ndarjes me Ismailin e saj. Kush kupton, kupton, kush nuk kupton, nuk është më puna ime, shkruan Artur Zhej në faqet e gazetës shqiptare. Në faqen e parë të kësaj gazete, vjojnë titujt e tjerë, i dyshuar për pastrim parash dhe i përfshirë në dosjen e inceneratorit të Fierit. Arestohet në Itali, Juri Imeraj, reagon babai. Skandali onkologjikut, Koçiun interpellans, ishte e rënd, por nuk mund të përgjithsojmë të gjithë armatën e bluzave të bardha. Debatet. Formularët, censi 2023 nxjerr zbuluar mega skandalin e manipulimit antishqiptar të censusit 2011. Ishtë të përndjekurit, liste re me emrat e 15.000 përfituesve, dokumentet janë tituj në faqen e parë të gazetës shqiptare. Gazeta Panorama Sport, Europa mban frymën. Në Spanjë, Gjermani, një është i tepërt. Sot ora 18, si finale parakoshme në Stuttgart, De La Fuente, dhëmë për dhëmë me Gjermanët. Panserat nuk humbin kur në çelek finale, synohet hakmarja. Frikë nga spionët para Spanjës, Gjermanës tërvite në masa ekstreme. Francë-Portugali, Mbappé kundër Cristiano Ronaldos, duaj historinë. Anglia, Southgate bën prova për ndryshime radikale ndaj Zvicrës. Liga e konferencës, dëmtohet fusha në Air Albania, Partizani Tirana do të migrojnë. Një opinion në Neptun Bajko titullohet Mos Mirnjoja është bërë denigruse, Silvino e ka mbyllur me Shqiprinë. Elbasani, pritet firma me Diego Longon. Kozmi dhe Kolela bien si pista. Ka akord me italianin që ka drejtuar në superiore. Inter Milan, kalendari i Serie A, derbi në javën e 5. Volejbol, Serie A1. Bici prezantohet e Tigrat, gati për një sezon të madh. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama Sport. Gazeta Mbretëreshe e Shëndetit sjell informacione të rëndësishme nga shëndetit e mjekësia. Sulmet në zemër në moshat e reja, shkruan profesor Ahmed Fule. Neuropatia diabetike dhe përpjekja për të gjetur dritën, shkruan doktor Hysni Dankshi. Simptomat dhe trajtimi i cirozës në mëlçi. Nga Gazmendrapi, kërcënimet e fshehura, si t'i njohim simptomat e trombozës. Nga Ferhat Lami, veshkat e lodhura nga diabeti dhe shkarkimi ujrave. Nga Kim Drasa, miti i ndalimit të seksit para sportit. Ushqime të shëndeshme që ndihmojnë të humbisni pesh. Janë tituj në faqen e parë të gazetës Mbretëreshe e Shëndetit dhe kemi lexuar kështu të gjithë tituj të faqeve të para të gazetave që kanë mbritur në studion ton këtë mëngjes.
Dhe tani si gjithmonë, ju ftoj në numrin tonë të telefonit 045-620-601 për të sjellë këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar. Pa më parë do ftoj regjin të transmetoj një blok informacionesh të tjera dhe rikthehemi pastaj sërish së bashku në studio.